Shkruar Adoleshenca, sfidat e prindërimit është libri më i fundit i sjell nga dy autoret, Zoje Jakaj dhe Angela Peza. Të dyja të njohura për fushat në cilat ato veprojnë. Harmonizuan në këtë libër dijet psikologjike, njohurit mjekësore e paradigmat sociale të modeleve më të mira, duke i sjell dhe përshtatur ato me nevojat e paraadoleshentëve. Në ditët e sotme, prindrit ngren supet përballë problemeve që hasin me fëmijët e tyre. Libri sjell në vëmendjen e secilit prej nesh problematikat e paraadoleshencës. Ke pasur një punë të përditshme me adoleshentët dhe të rinjtë, unë ndoshta kisha vite që brenda meje ishte e brumosur dhe e shkrirë ndoshta në tërë qenien time ideja për të shkruar. Çdo herë që vi me një material i bëj pyetje disa vetes time që materiali është i mirë, sepse unë shkruaj edhe në disa gazeta shqiptare dhe sa herë që botoj në revista ose në gazeta, unë i rikthehem disa herë shkrimit tim dhe gjithmonë jam kritizerja vetes. Pra nuk jam e ngopur asnjëherë me punën time dhe me atë që unë dua të servir për publikun, për ata që ma dhurojnë dhe për ata që pëlqejnë shkrimin tim dhe penën time. Ti rikthehem edhe herë viteve të punës time në gjimnaz. Ka qenë në konceptin tim gjithnjë që ti të rinjeve, para adoleshentëve dhe adoleshentëve du të udhërosh shumë dashuri. Nëse di të udhërosh dashuri, atyre ju fiton zemrën. Nëse ju ke fituar zemrën, atyre ju fiton trurin. Dhe dy organet kryesore që drejtojnë njeriu janë zemra dhe trurin. Në qoftë se ti ke fituar simpatinë e zemrës dhe trurit, ti do di çfarë mirë ta orientosh para adoleshentin dhe adoleshentin. E në fakt për shkak të viteve shumë të trazuara në Shqipëri, pas viteve 90 dhe prindrit ishin në një dilemë dhe shumë konfuz me veten e tyre se si cilëm me një fëmin para adoleshencë dhe në adoleshencë, unë erdha me librin tim parë, sepse në mendimet e mija në atë kohë ishte pjekur ideja që prindrëve shqiptarë duhet u vish në ndihmë me një libër që është prodhim i yti dhe që ka pak edhe nga eksperienca jote, qoftë në mësimdhënien, por qoftë edhe në rritjen e fëmijëve tu, sepse unë atë periudhë kisha dy fëmijë në adoleshencë me një vit diferencë. Dhe me librin e parë unë godita mirë, ishte një libër shumë i pëlqyer. Pikrisht për këtë arsye kishte edhe titullin Adoleshenca në filtrin e dashurisë dhe kur e pashu këtë libër u përqafua, u pëlqyer nga gjithë prindrit, u kërkua shumë në gjithë zonat e Shqipërisë, qoftë në zonat rurale, qoftë në zonat urbane. Unë pastaj në një studio televizive takohem me një psikologe e cila ka emrin Angela Peza dhe që është psikologe shumë emisioneve televizive në Shqipëri dhe me këshillat e saj u ka ardhur vazhdimisht në ndihmë njerëzve që kanë nevojë për dije dhe që kanë nevojë për një lloj orientimi sepse nuk ka njerëz pa ditur. Të gjithë njerëzit në mënyrën e në formën e tyre janë të ditur, por kanë nevojë të orientohen. Dhe ky pikrisht për t'i plotësuar në këtë lloj kërkese që ata kanë, unë në ulëm disa herë me njëra tjetrën, biseduam gjatë dhe menduam të sjellim librin e dytë i cili do plotësonte deri diku librin e parë. Pra libri i parë ishte për adoleshentët, por duhej edhe një libër tjetër për prindet dhe mësuesit se si ti trajtojnë fëmijët që kur vinë në adoleshencë, ata të jenë të përgatitur dhe ky nuk është libër vetëm për prindrit. Është libër për prindrit, për mësuesit, për gjyshit, për gjyshet, për hallat, për dadat, për çdo njerëz që ka të bëjë me paraadoleshentin në mënyrë të tillë që këtë fëmijë në këtë hark kohor që përfshin paraadoleshencën të jetë i mirë trajtuar, i mirë pritur në çdo ambient social që pastaj kur të kalojë në adoleshencë, ai të jetë një djalë ose vajzë i përgatitur për këtë uragan, e thonë ndryshe, sepse adoleshenca është një uragan, dhe nëse ti këti uragani nuk i rigati që në para adoleshencë, që në fëmirin e hershme, sepse para adoleshenca është një koncept që vjen në vendet ndryshme të botës trajtohet në moshtë ndryshme, a i përfshin në fakt harkun kohor varion nga mosha 7-8 deri në moshën 11-12 vjeçare, pragu kur futesh në adoleshencë, por nuk është një vizë prerë, një viz totalisht e ndarë me thikë. Pasi në varësi të zhvillimit hormonal dhe fizik, adoleshenca mund vi ndonjëherë që në moshën 10 vjeçare gjysmë ose që në moshën 11 vjeçare. Dhe për ta bërë gati fizikisht
psikologjikisht unë mendova që ky libër për prindrit, mësuesit dhe gjithkusht që ka të bëjë me këtë grup moshe, të shoqërohet me një psikolog, sepse psikologu tashmë është personi më i duhur. Autorët e librit kanë mundur të ndërtojnë një koncept të drejtë të trekëndshëm ndikues edukativ që lidh prindin me nxënësin dhe mësuesin. Një trekëndësh ekzistencialisht i vështirë dhe shumë problematik për kohën dhe shoqërinë tonë, por i trajtuar me elegancë dhe mençuri nga autorët e librit. Si jemi munduar që të sjellim një libër ndryshe nga tregu në përgjithësi? Risia vjen që ne përmendim më së miri rolin e psikologut shkollor dhe rolin e psikologut në familje. Si mund të lidhet bashkëpunimi ndërmjet këtij specialisti që tani më në çdo institucion në bazë të një ligji dhe të një neni të caktuar, psikologu duhet të jetë i pranishëm me specialitetin që përket. Risit vjen edukimi fizik. Dihet tani më që nuk i përkushtohet ose nuk i krijohet një vëmendje ndaj edukimit fizik, qofshin këto edhe në përshkolla. Që do thotë ne kemi edhe lëndë munguese të edukimit fizik në shkolla, gjë që është shumë e rëndësishme. Edukimi fizik nuk është thjesht praktik, duhet të jetë edhe një teori e cila e stimulon për adoleshentin dhe e stimulon qoftë edhe adoleshentin në gjimnaz për të mësuar se kush janë të gjitha benefitet që mund të merret nga edukimi fizik, qoftë ky për shëndetin mendor dhe qoftë ky për shëndetin fizik. Dhe mendoj se ka disa përparësi edhe për fëmijët të cilët kanë probleme të caktuara, për shembull që mund të jenë vështirësia motorike, qoftë kjo në televizor apo vështirësi të tipit të hiperaktivitetit, të marrëdhënieve sociale, sepse rrit veprimin dhe ndërveprimin me të tjerët, janë disa specifika për të theksuar se si ne kemi lidhur dhe nga ana psikosociale, gjithashtu dhe biologjike, ndërtimin me edukimin fizik. Dhe nëse bëjmë një kthim pas në kohë të natyrës të prindërimit në shoqërinë shqiptare, me siguri prindrit merrnin përgjegjësinë për të rritur fëmijët e tyre me dëshirën e madhe se din të t'i orientojnë dhe t'i drejtojnë në mënyrë më të mirë të mundshme. Dhe jemi në një kohë ku prindri nuk është më lider ashtu si më përpar. Unë nuk e di cilat janë arsyet që kemi mbritur në këtë stadium të jetës sonë, edhe është më mirë apo më keq ndoshta për adoleshencët të jenë në një situatë të tillë ku prindri merr një rol të dyfisht. Është vërtet për të analizuar dhe për të vlerësuar prindërimin që ka qenë 2-3 dekada më parë në krahasim me prindërimin që ne kemi në ditët e sotme. Nëse ne do të flisnim për prindërimin që ka ekzistuar këto 2-3 dekada më parë, do të thonim që dhe familja vet ka qenë një familje patriarkale, që jetonin disa më shumë se 4 dhe 5 veta në një familje dhe duheshë respektuar nga më i madhi derisa të rinim tek një fëmijë i cili ishte paraadoleshent dhe rriteshim me frymë me kulturën dhe me tabun që prindri është lider. Prindri duhet dëgjuar, prindri ka gjithmonë të drejtë dhe mbi të gjitha prindri i dytë ishte mësuese. Dhe mësimdhënia në klasë dhe në shkollë jepeshe me qendër mësuesin, jo me qendër nxënësin siç janë teknikat e sotme bashkohore, duke u përshtatur dhe duke aktivizuar nxënësin, duke i stimuluar për të rritur vlerësimin e të tjerë me radhë. Nëse babai në kohët në kohët e prindërve të tan, do të specifikoja që nuk prindëronte kaq shumë sa ç'mund të prindërojnë baballarët e sotëm. Baballarët në atë kohë punonin shumë orë, në momentin që ato do vinin fëmijët, qoftë në moshën e paraadoleshencës, do të bashkëpunonin me të, por duke bashkëpunuar në rolin e hierarkisë. Nëse më përpara të gjithë prindrit i jepnin këshillat fëmijëve të tyre ose i jepnin ato urdhra në këmbë, pra duke vendosur atë distancën për shkak të gjatësisë fizike, në ditët e sotme të gjithë prindrit e dinë që të flasësh me fëmijën tënd, të duhet të jesh paralel me të. Ta shikosh sy më sy, të jesh në një linjë, ta trajtosh si shok, sepse të gjitha divergjencat që ne kemi me teknologjinë, me hapjen e disa rrjeteve sociale dhe bashkëpunimeve të tjera që fëmijët kanë në komunitetin të shkollës, përbën disa risim.
risi të tipit të kurseve të shumta që fëmijët bëjnë. Nëse ne shikojmë njëri tjetrin, patjetër ato janë më të prirur për të përqendruar kurseve. Nëse ne do të shikojmë që dikush ka një iPad apo ka një iPhone, edhe fëmijët e tjerë dëshirojnë po të njëjtën gjë, për të bërë foto, për të bërë video, qoftë edhe në orët mosimore që shkakton probleme. Nëse ne kemi fëmijë të cilët mund të kenë probleme me disleksin, diskalkulalin, disgrafin, që kanë bënë probleme të mësuarit me kalkulimin e tyre apo me leximin, bën të mundur që prindrit të alarmohen dhe zakonisht krijon edhe konflikte me mësuesin, sepse tani më kërkesat e shumta vijnë nga mësuesit dhe në këtë mënyrë dhe në rol psikologu, ku jo vetëm shpjegon për specifikon tipike problematike, por edhe teknikë të ndihmuese të mësuesit të prindrit. Iliria, deu i parë i shqiptarëve, është libri publicistik i studiuesit Haralam Kota, një libër që të përfshin në labirintet historike. Fakte konkrete si dhe në këtë libër, duke shkundur harresën e hedhur mbi të dhënat historike të parëve tan. Autori sjell dokumentacione të saktë se ilirët nuk u romanizuan, por ruajtën identitetin kulturor dhe traditën e trashëguar brez pras brezi në vimësin e paraardhësve të tyre pellaz. Në botën shqiptare, në rininë shqiptare, në mjediset shqiptare, është zbeur shumë i koncepti dhe ideja e patriotizmës, dhe rinia shqiptare është më tepër e ideuar dhe e drejtuar për të u njohur me shumë të reja shkencore të botës së huaj, dhe duke lënë në hares ajo që është më kryesorja dhe ajo që është më më e rëndësishmja, që është të qëndroj në tabanin kombëtar, të mbaj gjallë kulturën kombëtare, të mbaj të pashkëputur mendimin e saj që kush jemi, nga kemi ardhur dhe ku do shkojmë. Të huaj detyrimisht që tentojnë që na fusin në tru idenë me fjalë që tash jemi në botën e globalizimit dhe ne duhet harojmë ato si tush pararësi tanë, duke tentuar të na etiketojnë sikur po të merrem me konceptet e patriotizmës dhe të kujtojmë pararësi tanë, të kujtojmë se kush kemi qënë, na etiketojnë sikur këto kanë lidhe me nacionalizmën. Në fakt shqiptarët nuk kanë qënë asnjëherë nacionalistë, edhe pse pararësi të shqiptarëve janë shtrirë në teritore shumë të gjëra të Ballkanit. Shqiptarët asnjëherë nuk kanë pretenduar që të kthehen ato territore aq të gjëra ku kanë qenë shtrirë dikur ilirët, edhe pse janë pasardhësit e ilirëve. Aq më tepër po të mendojmë që ilirët janë pasardhësit e pellazgëve. Dhe këto koncepte që ne mund t'i quajmë nacionalizma, këto nuk qëndrojnë ke shqiptarët. Shqiptarët janë vendosur në këto territore që quhen shqiptarizëm, ku flitet janë një popull që kanë mbijetuar në këto territore, kanë mbijetuar heroikisht, historikisht, ka shi shumë dyndjeve të popujve të tjerë, por me gjitha të shqiptarët kanë pranuar këtu ku janë dhe jetojnë paqësisht këtu ku janë.